Për më shumë se 10 ditë, Shqipëria ishte në qendër të vëmendjes europiane në sportin e peshëngritjes. Kampionati Europian për të rritur u mbajt në Parkun Olimpik Fedi Borva në Tiranë, një kompeticion madhor i shtangës, ku morën pjesë 324 sportistë nga 39 shtete të kontinentit të vjetër. Shqipëria mbylli kampionatin Europian me 4 medalje të fituara, 3 ari dhe 1 argjendi, duke u pozicionuar në vendin e 9 në renditjen e medaljeve për shtete. Dy medalje ari në shkëputje dhe në dy garësh dhe një argjendi në shtytje. Këto mbajnë firmën e Evangeli Velit, e cila u shpallë edhe sportistja më e mirë femër e eventit. Nga ana tjetër, një medalje ari u fitua nga Erkant Qerimaj në stilin e shkëputjes. Rezultatet pozitive të sportistëve tanë konfirmuan dhe njëherë peshëngritjen si sportin më të suksesshëm të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare.